Gjithçka filloi me zemrën, sot numërohen rreth 2000 operacione dhe mbi 6000 koronarografi. Spitali Amerikan, i pari spital privat në vend dhe i vetmi i akredituar nga një trup akreditimi ndërkombëtar, antar institucional i grupit të spitaleve amerikane, vazhdon të sjellë risi në mjekësinë shqiptare. Qendra e zemrës në Spitalin Amerikan është e vetmja qendër që trajton 24 orë infarktin kardiak. Kjo ka mundësuar shpëtimin e jetës së qindra pacientëve. Pacientja në fjalë është 20 vjeçare që ka lindur me një defekt kongenital, duke mos hapur, duke mos qarë gjoksin apo zonat të tjera të asaj atij regionin, ne menduam që ta bëjmë nëpërmjet këmbës. Për momentin mund të themi që ndërhyrja ka kaluar me suksesit. Këtu e mbrapa ne mendojmë që nesër mund ta nxjerrim nga spitali, mund të aktivizohet, të ketë një jetë normale. Në tërësi këto raste në Shqipëri deri tash janë bërë me operacione të hapura. Në tërësi 70-80% e këtyre rasteve janë të mundshme me mbyllje nëpërmjet rrugës perkutane, pra nëpërmjet këmbës. Ndërhyrjet perkutane në defektet e lindura në zemër që nuk kryen asnjë vend në rajon, sot fillojnë për herë të parë në Spitalin Amerikan. Kjo është e vetmja qendër ku realizohet gjithashtu studimi elektrofiziologjik, ablacionet dhe kurimi i gjithë problemeve të ritmit.